Në episodin e parë, ju të dy jeni në kërkim të talentit të Ajmilës. 4 vjeç, apo jo? Dhe ja gjetëm një Sa talent. bukur. Hajde kalojmë rrugën një herë, hajde. Hajde shkoj për viza të bardha. A kupto ti që ke thënë me këtë gjë, moj, aja? E kuptoj. Po ndoshta talenti jot është që ti të kalosh tek vizat e bardha. Po. Ndoshta ti je një vizë bardh kaluse. Ua, ti je një vizë bardh kaluese? Dhe i thush mamit jam vizë bardh kaluske. Ku e bëni dy herë për të qarë dhe e keni terrorizuar. Duke i thënë që është një fëmijë pa talent. Kape topin, kape një. Çoj. Futu ti tash. Jo, jo, jo. Ape futu marrë topin. Pëlqen Aldi. Qa ke, moj? Ti nuk ditë më të kënosh. Jo, ka seriozisht. Që sa shumë lek kemi, mo. Ishe shumë rënd. Po qa talenti kam unë? Ti nuk ditë bash asi gjë. Je bloz, kupton? Ti nuk di me ba si gjë. Qa di me ba ti? Grosh. Hape dorën kështu? Budalle. Ajmila, Pusho. Ajmila më Guxo thuaj, thuj, e ka Rakin, kush ta dha? s'ka qenë Rakiza, ka qenë Uzo. Aldi me zër.